Vullai thot i ka marrë bërgj burrit tim një shumë të hollash edhe që një kohë nuk ja jep. Ta sërë bëjnë muhabet, ta burri ja përmen këtë gjanë. Thot jem në haltë madhe dhe s'di që kam bëvo, që kam këshillën. Këshillën në këso raste, ndoshta kësaj motrës direkt nuk mund të mi dhonë një zgjidhje se s'di që ka ti them, por këshillën kësi raste që se cila grunë që është në mes tash, mes burrit edhe vllaut, kure nje edhe burrin edhe vllaun e vetë, leti e së qarën sanët me kohë. Nëse e din që vlau është person që se këthen borgjën ose e vënen, me i thonë burit më sjebë borgjë. Po dhe vlau të me i thonë nëse e marrish ki kujdes, nëse burit pastaj e di që kësi këthen ti i ki kalzu, edhe i thotë nash du me i thonë, atër duhet me ullë dhe me i thonë shiko, ti po jep, po unë nuk kam këtë mes asë gjanë. Nesër mës mu anko mu, asë mës më nëzën krytë mu për vlau në tenë. Pra, keni kujdes se cili i nje antarët e familjes vetë, si nga ona e burit ashtu edhe e prindrëve ose vllaut. Në këtë rast, që ka me bo kjo motër? Mundo dhe në maksimum mi bo presjan vllaut, si dhe masë nësaj është të bo lukse dhe i ka mundësit për me kry, nuk mund është shumë mi vun faj bashortit, kura e shetë të bo lukse e nuk e pagun borgjën, sepse ka njerëz neglijent në kësi raste. Mi bo presjan për mes prindrëve, për mes akrabave cilët kanë ndikim të ajë, edhe në anën tjetër me qëtësu sa të munësh, edhe Allahut një mëftë me qëtësu bashkëshortin sa të munësh.